Do të me pas nëpër kampanja, edhe Ministria e Punëve të Brendshme, edhe nëpër shkolla, edhe çdo kënd tjetër që të heken armët pi dorës dhe të ketë fushata të mira, thjesht sensibilizuese për me konë çdo qytetar i mirë të Kosovës, jo me armë, po me sende tjera, edhe të ketë punësime, se ai njeri 19 vjeçar për marrë në vështirë atje, nuk është dashtë të jetë në rrugë me armë, po është do të jetë në një farë kursi apo në një farë pune, se edhe moshën mbi 18 vjeç edhe ligji i lejohet me punu qoftë full time, qoftë part time, varet vetëm e vetëm se një njeri që rrin në rrugë dhe rrin me Snapchat, tash këto telefonat e mençës, si pe thojnë këtë termin popullor, tash këta kanë edhe unë me dalës të mirë, po edhe të keqe, dhe pushojnë qashtë mas dhe lojra Counter Strike dhe sene dhe Po mendoni që rrjetet sociale kanë një e kanë një patjetër se edhe mos ketë një kontroll një kontroll, edhe unë besoj që edhe familjar kush posedojnë armë. Cili mendoni se është rrjeti social më i dëmshëm kështu për? Po tash tuja, tash që kinse ka lloj-lloj, tash mund të Snapchat kinse që s'përgjot, çdo sen përgjot edhe në advokati, po o bin një farë sene si jo, dhe ka lloj-lloj lojra që po hulumtohet sene që është e dëmshme dhe ato pasoja pi ban shteti i Kosovës dhe familjarët e aty, nëse ata po bëjnë veprën, po shkojnë, po merren në organizëm zbatuese, as pi gjykojnë sene, po pasojat tani gjakmarrja, dete pajtimi, risocializimi, e të jë, po ka shumë dhe këto në besoj që këto janë kesë një njëra me tjetër dhe nuk isha pas qef me qenë cak, pa marrë parasysh a shqiptar, rom, boshnjaka, serb, po janë qytetarë të Kosovës dhe sa ma pak vrasje, aq ma mirë është, po ja pra shteti i Kosovës ka çalu dhe edhe politika ma shumë është të bo për vete se sa për qytetarë, pavarësisht që pi votojnë qytetarët e Republikës së Kosovës, institucione që po themelon, dhe unë besoj që ma shumë do të me bo thjesht institucionet të kuptohet edhe familja, me këshirë djelët e vetë, fëmijët dhe qa po bojnë, po si do që tjetë, ja pra këtu jemi ku jemi dhe nuk mund me njëherë të bojnë, po këto është këtë zinxhir dhe besoj që në të ardhmen nuk do të ketë kësi sanet falë si sendet qia, po ja pra po ndodhen. Avokat, zoti Alimi e përmendi kështu gjakmarrjen. Referuar rasteve që i keni, kur ka të tilla vrasje, a mund të vazhdojnë këto, të vazhdojnë edhe duke synuar të vrasin e